E, ju thash që do të shkojmë tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mes një komunikimi të drejtë për drejtë, saksisht do të jemi në Nevada të Shteteve të Bashkuara, atje na pret Adea Badivuku, që është drejtoresh e festivalit Shadows. E, përshëndesim një herë Adean, po besoj që s'të kemi maltretu shumë, Adea. Jo, as pak, është knaci, përshëndetje ju, më përgjendit Kosovë. Faleminderit shumë për gatishmërinë edhe për kohën e flasim vërtet për festivalin që duket se është një festival i rëndësishëm që po gjen hapësirë edhe atje, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse vërtet e keni një program goxha interesant. Atëherë, a e nisim, si më thonë, a e nisim nga Amerika, si u bë që ju po shkoni në Amerikë? E dim të kemi pasur në studio bashkë me dy artistët cilët e keni pasur performancën këtu, pra në Prishtinë, tash bashkë komplet si ekip jeni atje, po jeni zhvendosur në Amerikë. Si ndodhi, si u bë, që është ideja? Do të thotë, mas pari faleminderit shumë për hapsinën, për me shpallos programin e edicionit 2 festivalit, prapë në televizionin e juj, është knatësi. Unë që shë kam cek edhe ma herët, jam studente në Universitetin e Nevadës në Reno, duke përfundu në program doktoraturës, tashmë në vitin e fundit, që 3 vite jam në Nevada edhe këtu po veproj edhe po jetoj njëtën ku. Gjatë sezonës verës gjdo herë këthejhem në Kosovë edhe për të vizitu familjen, shëgjrim, po edhe për projektet ndryshme muzikore. Sa i përket festivalit Shadows, ky festival si projekt multidisciplinar që shën nga fillimi e kemi mendu edhe planifiku me qenë një projekt i cili ka me u shfaq dhe prezentu në vendet të ndryshme, do të thotë se cili edicion në një vend, në një shtet tjetër. Kemi ha për herë të parë si një projekt inovativ, multidisciplinar në Kosovë, dhe edicioni i parë ishte sukses mjaft i madh, ne dolëm gjithë shumë të kënaqën, kështu që vendosëm me atë sukses, do të thotë me një entuziazëm shumë atë madh, të punojmë për edicionin e dytë, që tash me një vjetë gjysëm është paraqit projekti, është propozu në Amerikë në Nevada, në Reno, pikrisht, edhe është pritë mjaftë mirë, është pranu nga bordi i fakultetit të arteve të bukura dhe të muzikës, kështu që po presim të fillojmë edicionin e dytë me datën 22 në galerinë Shepherd Contemporary në Universitetin e Nevadës në Reno. Pra në fakt ju programin e impononi, si më thonë, jeni kuratorë edhe të programit, apo jo? Gjithashtë, po. Okej. Qa ka në program, përveç asaj, si më thonë, që është ekspozuar edhe është parë në Kosovë, në Prishtinë, gjithashtu, qa ka tjetër shtesë atje në këtë programin e Nevadës? Do të thotë të koncepti kontemporan, modern i festivalit tonë dhe jo gëshëtimi i disiplinave të artit në një që përqafojnë audiencën, është i njëjtë edhe në Amerikë. Ne do të kemi ekspozitën e pikturave, tashmë jo vetëm 3, po disa piktura më të vokla, 15 piktura për në Amerikë. Pastaj kemi edhe videon, instalacionin audiovizual të Denis Qalargjan dhe një projekt tjetër 3D, do të të teknologjisë inovative, të prezentuar në Amerikë, po ashtu edhe koncertet, serinë e koncerteve instrumentale. Do të kemi 3 koncerte, ana edukative e festivalit në këtë edicion do të jetë pak më zgjeruar, do të kemi përveç ligjëratave dhe prezentimeve që do i ofrohen studentve të universitetit, do të bëjmë po ashtu edhe workshope me studentët e kompozimit, dhe do t'japim hapsiren e kompozitorve të rinjë që veprat e tyre tu interpretohen dhe performohen në një nga koncertet e festivalit tonë. Edhe në fakt nëse e shumë edhe programin edhe këto që përna i thua Adea është të vërtet shumë interesante, edhe nëse kemi parasysh edhe një fakt tjetër që ta imponosh një program, ta caktosh një program, ta kurosh një program, si dush me qujt në një vend kaq të respektuar si Nevada në një qendër të tillë, është vërtet një diçka që të bën të ndihesh e privilegjume, apo jo pa tjetër. Si është pritur kjo, edhe në edicionin e parë edhe tash, derisa po e bëni gati edicionin e dytë, edhe nga, nuk e di, nga gjithë ata që të rrethojnë?
edhe nga njerëzit e universitetit, edhe nga ata që mund të jenë publik, edhe nga gjithë ata që e përkrahin e duan e format të ndryshme festivalin. Është prit mjaft mirë, unë mund të them që në Kosovë edicioni i parë ka qenë një sukses mjaft i madh, një gëzim shumë i madh për mua, një rezultat i mahnit që nuk e kam prit që audienca jonë ka me përqafu këtë projekt aqë shumë. Ne në hapjen e edicionit parë nuk kemi pas mjaftushëm hapsin të thotë për me mirëprit të gjithë interesuarit në koncertin e parë. Unë mund të them se edhe në kohën kur e kam propozu projektin në Amerikë, me njëherë bordi, komiteti i arteve të bukra e ka parë si një nga projektet më të suksesshme, me kemi marë rezultatet më të mëdha në kur aplikuan për të përfitu grante, do të thotë për realizimin e këtij festivali. Përveç kësaj, një risi e madhe që kam pasur dëshirë ta implementoj edhe ta zgjeroj edicionin e dytë të festivalit tonë, ka qenë edhe, do të thotë, realizimi i një panelit të diskutimit me departamentin e biznesit. Unë mendoj se biznesi në art dhe në muzikë është një disiplinë shumë e rëndësishme që duhet të fokusohemi, sidomos ne të rinjt, artistët e rinjt, që tashmë jemi duke u inkuadru me industrinë e muzikës. Biznesi në art muzikë është i rëndësishëm sepse kontribon në rrasje në rritjen ekonomike, po ashtu edhe si shprehje kulturore dhe janë si për punëzim. Kështu që festivali ynë do të hapet këtë dit, kjo edicion, me datën 22, në mesditë me një panel në diskutimi, ku mirëpresim 5 artist, 3 biznismen dhe 2 artist nga Turqia, duke më përfshirë edhe mua si një nga forësit e këtij paneli. Unë mendoj që do të jetë mjaft i suksesshëm edhe ky edicion, po pritet të shohim se si të shkoj edhe të shohim rezultatet. Ok, kam betur edhe pak dit, apo jo saksisht edhe një javë, sot një javë, apo jo, po i bie në nisje të festivalit edhe veç jeni në përgatitjet e fundit. Po më intereson, Adeja, qysh është me organizu një festival në Amerikë? Qysh është në Kosovë e dim? Ja, janë shumë sfida, janë probleme, ndoshta edhe shpeshherë dhe bazike, nga sala, nga instrumentet profesionale, nga diçka që mund tjetë diçka e thjesht edhe shumë të i kalume për vende të zhvillume. Po në Nevada, në Amerikë, qysh është me thjesht me marë përsi për organizimin e një ngjarje të rëndësishme kulturore? Unë mund të them se po besoj që nëse cilin vend botës nuk është letë me organizu një festival, një projekt në përgjësi. Sikur edhe në Kosovë, unë në Amerikë kom fillu përgatitjet për këtë edicion diku një vit e gjysëm për para realizimit. Pikë pari kemi apliku për grante të ndryshme, normalisht për të përfitu mbështetje si financiare, po ashtu edhe nga institutet e ndryshme. Ne kemi marë rezultatet maksimale nga të gjitha aplikacionet që kemi bërë. Pasaj, pas rezervimi do të salave, të resurseve të ndryshme dhe pas marjes e mbështetjes nga universiteti, e gjithë procedura fillon të jetë pak më e lehtë. Me qenë se pak a shumë e dim se qka duhet bojmë, qka duhet planifikojmë, po mund të them se do të të ajo puna me madhe ka qenë para një viti, për diri sa është finalizu, se po marim pështetje, po pritet mirë, apo jo, pas ati rezultatit pozitiv që kishim nga Departamenti Arteve të Bukra dhe të Muzikës, nga juria profesionale, ne për neve ka qenë shumë e lehtë, tashmë jemi vetëm në përfundim të përgatitjeve dhe po shpresoj se ashtu si që është planifikuar dhe do të shkoj lehtë e mirë me kohë të mbarë. Sigurisht, edhe është një festival që është, si më thonë, është menduar për të qëndruar aty gjatë, apo jo, Adeja, kur ti nuk do të jesh në Nevada, se nuk e di dhe shpiki planet, besa, si më thonë, a do të vazhdoj festivali, apo thjesht ti e merë me vetë të ku do shkonë? Unë e marë festivalin me vetë ku të shkoj, po festivali
ky edicion do të jetë 5 ditor. Ne fillojmë me datën 22 dhe mbarojmë me datën 26. Do kemi 3 koncerte, instalacionet do t'jeti hapur për 5 dit me radhë, për të gjithë ata që janë të interesuar të vinë të shruhin, papagjes. Pastaj përveç saj do t'kemi ligjerata, prezentime të shumta, do t'kemi artist me renome botrore që kanë pranuar artistën time, janë pjesë e festivalit e koncerteve tona, të performojnë, të japin masterklase për studentët. Kemi një nga nismëtarin e muzikës eksperimentale amerikane, David Rosenbaum, i cili ka pranu ftesën time dhe do të jap një performancë shumë të veçantë me datën 23. Hapja festivali do të jetë me datën 22 me një koncert recital pianistik nga unë. Sikurse edhe në Kosovë, unë asnjëherë nuk kam qejf të merrem vetëm me pjesën organizative, po çdo herë inkuadrohem edhe në performanca. Përveç meje dhe David, do të kemi instrumentistë të tjerë, si Eric Fassbender, Alisa Jacobuzzi, Dennis Dairon, Aaron Long, kemi soprano në njohur Catherine Parker, Brian Chuan, pastaj trumpetistin Josh Reed, violinistin Denis Shalarjan, shumë të tjerë me cilët me zipres të ndaj skenën edhe të ndaj një eksperiencë të tjilë. Si është interesimi për festivalet e kësoj natyre, Adea, aty ku ti e organizon në Nevada? Si më thonë, janë kryesisht studentët, profesorët, ata janë ata që vinë edhe e përcjellin festivalin, apo ka edhe audiencat e tjera që ju intereson se çfarë po ndodh aty? Sepse po flasim për një vend shumë të zhvilluar edhe po flasim për një vend ku multikulturaliteti është në kulm, apo jo? Universiteti ynë është universiteti më i madh në Nevada, edhe mund të them që jemi bazë e këtyre projekteve më të mëdha që ndodhin në vend. Interesimi është shumë i madh, jo vetëm nga do të thotë profesorët dhe studentët e universitetit, po i gjithë komiteti artistik, njerëzit përreth nesh në qytetet e afërta në të afërinës, po ashtu edhe nga Kalifornia vinë të na shohin dhe të vizitojnë do të thotë vendin tonë, meqense edhe është vend turistik në të njëjtën kohë, po edhe vinë të përcjellin koncertet tona. Është ky festival është i pari do të thotë multidisciplinar i natyrës së tillë që do të shfaqet në Rino, edhe unë jam shumë krenare dhe shumë e lumtur që jam nismëtare e një fryme të tillë, pikë së pari në universitetin ku studioj, po ashtu edhe ligjëroj, po edhe në Rino, do të thotë në qytetin e Rinos. Unë po pres që do të kemi një rezultat shumë të mirë dhe do të kemi audiencë mjaftë të madhe në koncertet, po do të shihet pritet edhe kur të bëhet nisja e festivalit. Kemi shumë të interesuar qysh nga tani, komitetet të ndryshme, komiteti turk në Nevada është interesuar që të vitë na për cjell gjatë 5 ditve, pastaj kemi ambasadat të ndryshme që do vinë, pozicionet e larta të universitetit, asociacionet e muziktarve për rreth në Nevada, e shumë të tjerë që do vinë të na mbështesin dhe të na përcjellin gjatë këtyre 5 ditve. Okej, a ka shqiptar shumë në Nevada, qoftë student, qoftë emigrant tanë që jetojnë atje? Me thënë të drejtën, këtu në Rino ku jetoj unë, mund t'i numroj në gishta, diku 2 ose 3 shqiptarë që kam taku deri tani. Po për ndryshë jam e vetë. Po, në muzikë jam e vetë mja. Në aty në muzikë je e vetë mja? E vetë mja nga Kosovë. Po me interesën dhe diska për fundë, Adea, qështë është ideja për festivalin? Se mboni për shtypje, kur të pyta që thash, a kam e mbetë festivali aty, a do të marrësh me vete, normalisht që e me artist, sepse je autoria dhe kje të drejten, sigurisht me dërgu atje ku tjeta mërmendja. Po, që është ideja për fundimtarë, si këtonë, ose ajo ideja ma kulmore e festivalit, me stabilizu, me rrit, me pru emrat mdoj, edhe ku ka me qenë, si më thonë, përfundimisht adresa në të ardhmen?
Do thot për momentin ky festival, projekt muj me quajt, është konceptuar në atë formë që është një kompozim i tërsishëm i cili do të realizohet në vende të ndryshme. Tash pas Nevadës un po pres ta realizoj edhe në ndonjë vend tjetër të Amerikës. Nuk dua ta zbuloj që tani se jam ende në punë sipër. Do të ruaj konceptin, koncepti kontemporan. Normalisht, instalacioni audiovizual do të mbetet i njëjtë, koncertet, seria e koncerteve dhe repertuari që po performohet në këtë edicion është i ndryshëm nga edicioni i parë. Do të të kurohet me ulemi, bisedojmë dhe bëjmë një program të ri për secilin edicion. Këtë vit jemi zgjeruar dhe më shumë se vitin e kaluar. Në të ardhmen, do të duke ruajtur konceptin kontemporan, ne do të bim e ndoshta edhe artiste ftyra më të njohur aq do herë më shumë, po edhe do të interpretojmë programe të ndryshme sa i përket repertuarit instrumental, po edhe do të shtojmë në projektin ton, se jo edhe projekte të vogla inovative, si kjo që do bëjmë këtu në Nevada, me qenë se përveç instalacionit audiovizual, do të kemi edhe një projekt tjetër 3D që do të paqet për herë të parë në Nevada, dhe së shpejti do të keni rastin të shihni me siguri në rrjetet e ndryshme sociale dhe do të bëjmë promovimin. Mirë shumë atje, faleminderit shumë. Sa është ora me qera fjala edhe njerë, sa është ora atje? Këtë është ora 11 në mbrëmje. Ok, si nga shumë. Si nga shumë, e nëva që ka kalim pas mes nate. E dhe ashtu nuk... Jo. Nuk është që kishe fjetë ka qerët. Jo. A ma interesant dhe po programin e mëngjesit në mbrëmje, në Amerikë. Po, interesant. Na flasim edhe me familje vetëm dy herë ditë. Një herë në mbrëmje para se me flasë dhe një herë në mëngjes kur zgjohem. Unë kështu që jemi nata me ditën çdo herë. Okay, kontra, po. Mira dhe gjithë mira, faleminderit shumë. Të shkof mbar edhe ky festival, edhe karriera, edhe studimet, përfundimi i studimeve sigurisht të doktoratës, edhe krejt planet që ti i ke. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi, unë ju uroj një ditë të mbarë dhe me shpresën që do të shihemi në Kosovë për projekte të reja gjatë verës. Sigurisht, këtu jemi për t'ju prit. Gjithë mirat, faleminderit. Mirupafshim atje. Faleminderit shumë.